Përshëndetje, është kryer në traditë, është më maraton e Tiranës, dhënia e një çmimi për kompaninë ose organizatën që sjell grupin me pjesëmarrje më të madhe. Dhe këtë vit, grupi me pjesëmarrje më të madhe është Dance Syndrome Albania. Dance Syndrome Albania meriton një duar trokitje, ju lutem të japim pak mbështetje, sepse vërtet është për të duar trokitur, jo vetëm pjesëmarrja e tyre, po sa bukur kjo iniciativë. Japim një duar trokitje të sinqert, pikërisht grupi Down Syndrome Albania. Po spostohemi nga pak për t'i lënë hapësirën e dur që ta shijojnë këtë moment. E jani dhe nga ana tjetër, ju lutem e jani dhe nga ana tjetër që t'kryojmë hapësirën e dur të gjithë së bashku për të patur një foto nga ky çast. Edhe nga ana tjetër. Spostohemi që të gjithë të dalim në foto ashtu siç duhet. Dhe ta kemi ja dhe maskodi në sken. Bëjnë edhe fotot e rastit për pjesëmarrjen e tyre në një numër të jashtëzakonshëm. Bravo! Urime dhe duar trokitjet shkojnë për ju. Eduardo Kidd for Down Syndrome Albania.